Ka diçka që të bën përshtypje në Tiranë kur vini shfaqje, ndoshta me sjelljen e Ardashësve, si ju përcjellin, ka ndryshuar nga njëra shfaqje në tjetrën. Ka specifika, po thëmë, ka Çfarë ka bërë? specifika, Ke diçka që sepse të ka bërë përshtypje ty për shembull që të ka mbetur në mendje? po ndoshta në Tiranë ekziston një publiku kur e pëlqen një shfaqje, po supozojmë, po ma një shembull Aha. kryqëtar sa më kujtu, të duart roket, ndoshta deri nuk e ka probleme të duart roket deri në 10 minuta. Për dallim prej Prishtinës, se Prishtina vjen me pas publikun shumë ma fanatik, ma distancuos Më të pak, ftohtë. dhe me qenë ma, po më të ftohtë, më të prirur të gjykoj kështu në kuptimin e mirë. As kjo nuk është e keqe, po nga një herë din të jetë brutale kjo. Sidomos për artista të rinj, si me thonë, që kjo ndështë ta më kalon shaj. Në Tirana din me publiku atje din nga njerë me tep, edhe Duart Rokitjen, s'po thëmë pa e merituar atë shumë, po din nga njerë të ambyllë njerë në sy, Po në kuptimin e mirë. ndoshta kjo ndodhe edhe me publikun e Kosovës për artistët Jo, shqiptar. jo, jo, Nuk e kemi jo, kështu ne, ndoshta për edhe jo, mikpritje. nuk e, po, ndoshta jo, nuk e besoj, po, du me thonë që specifikat e publikut së teatrit është si medium specifik, edhe ka edhe një lloj publiku specifik. Unë mund e një, konsideroj që e një publikun kështu, sidomos në region, nga Zagrebi dhe poshtë, në përto qendrat e shtete balkanike, e se cili shtete ka një farloj specifike të publiku. Dhe këtë që e thash për publikun Prishtinë, ka thonë edhe rizort huj që ka nga, po thëmë nuk është dëmës dëshmërisht e keqe ajo, por din nga njerë të, si me thonë, do një artisti të rinë, din nga njerë tja hu pak, dhe të besi.